25-26 vjeç. Po ka pas më para është erën? Po, e, pa ta kësho ishin, ja të bjerë të dy. E, u shesa e në blorë, vini. I këni ati të shpia, se ati ata din më mirë, unë kom shia. Kamu se me kunatat, për cilat kunatat? Kunatat e viktimës. Do më thënë, motrat e... Jo, jo, burrat, e, nëse vlezre, nëse vlezre. Gjagjeshkat. Ato, për ato kishin pasur konflikt? Ato nuk shkonde me ato. Nuk shkonde... E pa, ja shu ish, me kure. Ku kishin lek, mini kure, ku s'kishin lek, s'mini. Do të thënë kur kishin lek me një laqet? Një laqet ata, i minin një laqet kur kishin lek, kur s'kishin rime. Po me qa ushjeshin, me qa punon? E i punon dhe qëni vogël. Qëni vogël të kom shqit. Po punon dhe? Të kom shqit, të gjagjallart. Punon, me të kejtë ashtu. E te ku i ku e zonje shpis. Po ka vdekur? Po ber një tre vjet nuk e. Ber një tre vjet berje. I ku ajo i ku shpia të erë. Ata të bytë së mu. Kështu. Falenderit. Falenderit.